Rikthehemi me një në studio të ndruar shikues për ta zhvilluar atë bisedën që e prezantova, e paralajmërova edhe në hyrje të programit, ku thash që do të flasim për tensionin e lartë dhe për pasojat kardiovaskulare dhe dim që edhe në vendin tonë ka shumë qytetarë, shumë pacient që trajtohen nga tensioni i lartë i gjakut. Jo gjithmonë gjithë e marrin trajtimin e duhur edhe për shkak mbase të këshillave jo adekuate që i marrin, ose edhe për shkak të neglizhencës së vet atyre. Do të fokusohemi edhe në një aspekt tjetër që është shumë interesant, te stresi dhe ndikimi i stresit tek tensioni i lartë i gjakut, sepse Mysafirin që kemi në studio i trajton gjitha këto problematika. Është doktori që na vjen nga Gjermania, kemi pasur edhe herave të tjera në emision, doktor Halil Krasniqi. Mëngjesi, doktor. Mëngjesi, mirë. Për këtë bisedë po ju prezantojmë si specialist i kirurgjisë së përgjithshme apo jo? Ashtu. Se ju jeni edhe kirurg i përgjithshëm e i keni edhe shumë profesione të tjera, që ndërlidhen gjithashtu pra me mjekësinë gjithmonë. Ashtu. Mëngjesi pra edhe faleminderit që jeni në studion e programit të Mëngjesit dhe çdo herë me kënaqësi për të ndarë këshilla që janë shumë të dobishme për qytetarët tonë. Faleminderit shumë, me kënaqësi shumë të madhe. Unë nisim me tensionin e lartë të gjakut, po e them që ka një numër të madh të qytetarëve të tonë, të Kosovës që thjesht vuajnë nga tensioni i lartë i gjakut. Është një smundje shumë e shpeshtë apo jo? Është smundje në fakt e cila fillon gradualisht dhe është e fshehtë. Ne i thomë që është një shkaktar i fshehtë i sëmundjeve të ndryshme, si për shembull shkakton smundjet e zemrës, infarktin e zemrës, insuficiencën e zemrës, pastaj nga tensioni i lartë i gjakut, i cili nuk mjekot me kohë caktuar, edhe sulmin trur, është një apopleksi. Pastaj dëmton arteret e shqisave të pamërit, të syrit, e cila mund shkakton deri në verbim. Shumë shpesh kemi edhe në Kosovë nga tensioni i gjakut të lartë, i cili nuk mjekot me kohë apo nuk diagnostifikohet me kohë, dëmtimi i punëve të veshkëve. Veshkët janë shumë të dëmtuara e kjo mund shpit deri te dializa. Por është shumë e rëndësishme që të ngrisim vëmendjen, disa nuk i shtojnë vëmendjet posaçme shëndetit edhe tensionit të gjakut. Do thotë është një neglizhencë, edhe pse tensioni i gjakut në fillim nuk ka simptome të mëdha derisa të shkakton dëmtimin e organeve, por shumë e rëndësishme është që me kohë të bëhet kontrolla, të vizitohet mjeku, të matet tensioni i gjakut, të shihet mënyra e ushqimit dhe mënyra e jetesës. Te këto mënyra e ushqimit është shumë e rëndësishme, do të flasim pak më vonë, po më intereson kur e vren pacienti, se domosdoshmërisht e vren që ka nevojë ta zën për një matje të tensionit të gjakut, mandej e konstaton se ka nevojë edhe për një tretman ose jo. Në fakt nuk mund ta vren tamam kur është tensioni i gjakut ngrit, nuk e vren tamam. Do thotë shpesh në rasteve është vetëm simptomi e një organi. Për shembull, shenjat e para të tensionit të lartë gjakut është pagjumësia, urinimi i shpesht, mos ndjenja mirë, nuk mund të flen në qetësi, nuk mund të koncentrohet sa duhet, probleme në frymëmarrje. Këto janë shenjat, simptomet e para të cilat paralajmërojnë tensionin e lartë gjakut. Kurse tamam personi ose njerëz tanë kërkojnë ndihmë të mjeku kur shohin që janë dëmtuar organet. Në fakt, në statistikën e fundit kemi që 90% të meshkujve nuk janë vetëdijshëm për tensionin e lartë gjakut, edhe gjendje shëndetësore të tyre. 90%, kurse 80% të femrave nuk kanë vetëdije, nuk i shtojnë kujdes, dhe nuk kanë rëndësi të veçantë shëndetit të tyre. Në Kosovë dhe në Shqipëri, mbi moshën 26 vjeçare vuajnë 35% nga tensioni i gjakut, mbi moshën 80 vjeçare. Është shifër shumë e lartë apo jo? Meshkujt me tepër se sa femrat, meshkujt janë 40% dhe femrat 32%. Ka një shpjegim mjekësor, shkencor pse meshkujt më shumë se femrat? Për atë arsye se meshkujt janë të ekspozuar më tepër stresit se sa femrat në situacione të posaçme. Por rëndësi më të madhe, rol të rëndësishëm ka dhe tipi i njeriut, forma, stili jetësor. Ajo lën një rol shumë të rëndësishëm. Nga se edhe meshkujt janë të ekspozuar më tepër edhe profesionit, çështje familjare, por edhe obligime tjera të cilat ndërkohë jashtë profesionit dhe familjes. Po interesant me që jemi te statistika. Si është në Gjermani, me që ju jeni aty, punoni aty dhe jeni në kontakt të çdoditshëm me pacientët. Në Gjermani ose vende tjera të Evropës? Në fakt në klinikën time janë kryesisht pacientë shumë të smur. Edhe çdo i dyti pacient, do thotë çdo i dyti pacient vuan nga tensioni i lartë i gjakut. Në Gjermani mjekohen kryesisht me medikamente. Ne dimë se çdo medikament i cili mund ta ulë tensionin e gjakut ka edhe efekte anësore. Por në statistikë të përgjithshme në tërë botën çdo vit vdesin nga 7 milion njerëz. Nga si pasojë e tensionit të lartë gjakut, 7 milion. Do thotë 3 fishi i banorëve të
Kosovës. Të Kosovë, 3 fishe gjysmë. Në fakt, në Gjermani është gjithashtu 70 deri në 72% vull nga tensioni i lartë gjakut. Që është një smundje nëse mund ta quajmë globale, mund të quhet smundje e kohrave moderne, se janë disa smundje që quhen të këtyre kohrave. Edhe ashtu mund të thotë. Do thotë tani mosha e personave të cilët vojnë nga kjo smundje është duke ul. E kjo është në fakt procesi. Si industrializimi, detyrat, profesioni, mënyra e jetës, ushqimi. Stili i jetës lëm shumë rëndësi të madhe. Po ndonë edhe njerë, doktor, se më bëri përshtypja që thotë që mund të mos e vrej pacienti edhe ditët e para, mbase kohët e para, nuk e di sa mund të shkojë ajo derisa ta trajtoj edhe të marrë trajtimin e duhur për hipertension. Po sa mund të shkojë kjo kohë? Dhe a mund të ketë një, si më thonë, hipertension, një tension të lartë të gjakut, a mund të jetë i përkohshëm disa ditë si pasojë një stresi në për cilin ka kaluar njeriu? Faktorët, ndoshta do vime pak më vonë, faktorët rrezikut të tensionit arterial, hipertensionit, por derisa në organizm shkaktohet dëmi i organeve, nuk e vren personit cili vun nga tensioni. Ka marrëmendje kur ke hipertension? Janë mos pagjumësia, problemet primare janë gjëra të cilat janë elementare, mund të shfaqen nga një proces tjetër, por mund t'i udhëzojmë çdo pacienti mbi moshën 40 vjeçare, çdo bashkëqytetar mbi moshën 40 vjeçare që të bën vizita të rregullta te mjeku spaku një 6 muaj të marrë tensioni i gjakut, të bën një eshokardiografi dhe menjëherë diktohet tensioni i gjakut. Aparati më thjesht më lehtë për marrjen e tensionit të gjakut është një elektrik, vetë në dorë dhe për 2 minuta mund ta marrë tensionin e gjakut. Por ozoj se çdo herë të marret në 2 duart, se mund të ketë diferencime. Në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë, do thotë një herë në anën e majt, pastaj në anën e tjetër. Mund të ketë dallime edhe nga stenozat e arterieve të dorës apo të krahut, por edhe nga ndryshimet spastike nga tensioni i gjakut. Sa mund të jetë dallime? Mund të jetë i madh, cilës të besojmë andaj. 10 deri në 20, e kështu që të merret pastaj normalja. Mesatare. Po, duhet të marret disa herë, kështu që gjatë ditës personat që vren që vujnë nga tensioni i gjakut duhet të marret disa herë në ditë, kështu që të ketë mundur të merr një mesatare edhe pastaj të fillon trajtimi i tyre. Sa saktë janë këta, se kam dëgjuar edhe nga mjekët edhe nga qytetarët që thjesht janë mësuar me elektronike nga sa ajo marrja është shumë e saktë me matje konservative, mund të them, klasike, këto nuk janë shumë të sakta, për atë që them çdo herë në 2 duart të matet. Nga arsyeja se zenzori nuk mund ta përfaqëson çdo herë arterien, edhe mund të jep vlera të gabueshme, pastaj merr medikamente me sasi ndoshta më të madhe, edhe kështu që mund ta dëmton organizmin, por disa herë duhet marrë disa herë. Janë këta digjitale dhe janë të tjerë që vendosen këtu. Cili është më saktë apo njëjtë? Klasik, do thotë ato klasik janë më rëndësi, ata janë të saktë. 100%. Po janë disa gjithashtu digital që maten këtu. Janë të njëjtët si këto. Do thotë është pak efekti, nuk është tamam saktë 100%. Po tek mosha të ndryshme dhe tensioni nuk është se është, ne kemi mësuar që tensioni normal i gjakut është 120 me 80 apo jo. Po jo të gjitha moshat. Një 60 vjeçar mund ta ketë edhe pak më të lartë se kaq apo jo, është e lejueshme? Tensioni normal ideal i gjakut është 120 me 80 të meshkujt dhe 110 me 70 të femrat. Milimetra Hg nga riva Roçi mbatet të rë. Kurse rritja e diastolës, do flasim pak për diastolën. Diastola se nëse marrë. Vlera po, janë 2 vlera në matjen e tensionit gjakut. Është diastola, e cila krijohet me rrahjen e zemrës si pompë dhe e hedh gjakun në arterie, edhe muri e mat shtypjen e tensionit gjakut, kjo është tensioni sistolik, kurse faza intervali i në mes të ritmit të zemrës është diastola, do të janë çdo herë 2 vlera. Vlera sistolike 120 dhe diastolike 80 është ideale, qofse vlera sistolike 140 deri 159 ka vlerën e saj disa herë dhe diastolike 90 deri 99, pastaj fletat për fazën e parë të ngritjes të tensionit të gjakut. Për një hipertension i cili ka filluar, atëherë duhet pacienti që të kujdeset sa më shpejt ose të ndron stilin e jetës, të ndron faktorët të rrezikut të eliminon ose të vizitohet te mjeku i shtëpisë apo te kardiologi i cili pastaj mund të jep udhëzime të tjera. Pastaj faza e dytë është nga 170 deri 179 dhe faza diastolike 100 deri 109 është faza e dytë dhe mbi këto vlera pastaj flitet për tensionin e gjakut malin i cili ka dëmtu organet dhe duhet
trajtohet pastaj edhe në pjesën medikamentoze. Po kthehemi një herë te kam për merak këtë çështje, doktora, mund të jetë një tension i lartë po i përkohshëm. Po e them si pasojë nuk e di, një jetë e disa momenteve që kalon individi, njeriu, një mënyrë të jetesës për disa ditë dhe a mund të jetë i përkohshëm andaj të kthehet normales? Ai i cili është në fakt i vetëdijshëm për studentin e tij mund ta vren edhe ta ndryshon stilin e jetës dhe mund të rikthehet prapë tensionin e gjakut normal. Po nuk ka nevojë të futet në terapi sepse i rikthehet. Ashtu është. Disa kanë linë me tensionin e lartë gjakut dhe organet si veshkët, melçia dhe organet tjera kanë nevojë për tensionin e lartë gjakut ose trunit, ata kanë linë dhe mbetet me tension të lartë gjakut, është e tillë se tensioni i gjakut mund të jetë primar dhe sekondar. Sekondar nga një smundje, si për shembull ngushtimi i artierëve të veshkeve, ajo shkakton tensionin e lartë gjakut dhe primar nga vetë mënyra e jetës dhe faktorët e rrezikut. Në mbi moshën 60 vjeçare ngritet tensioni i gjakut, është pastaj normal. Do thotë mosha e ngrit dhe si arsye mund të jetë edhe faktori predispozicionues si familjarët apo të afërt e familjes që kanë pas tensionin e lartë gjakut mund të përcjellë. Pra edhe gjenetika luan rol në tensionin e lartë. Po që mund të shfaqet në një pjesë më të vonshme të jetës apo edhe më herët, varet. Mund të ketë edhe më herët, por faza ku fillon tensioni i lartë i gjakut është 40 vjeç, nga mosha 40 vjeç fillon. Kështu që duhet të ndihemi të rrezikuar që nga tash. Po, ishtem kujdes. Ishtem kujdes. Po flisni shumë për mënyrën e jetës, edhe di që merrni shumë edhe me terapi familjare, edhe aktivitete sportive. Edhe me aktivitete sportive, po sepse ju kam parë dhe më keni befasuar, doktor. Me qëra fjalë, ai fotografia, nuk besova që është i ujë. Ju jeni edhe karatist apo? Kam shirit në zi dhe ditën e parë. Fotografia analizova mirë për ta vërtetuar nëse jeni ju. Po ishit ju. Po sidoqoftë. Po them te kjo, ju po flisni shumë për mënyrën e jetës. Pra, është shumë e rëndësishme edhe ushqimi, edhe aktivitete sportive, apo jo gjithashtu edhe për këtë çështje. Shkaktar kryesor i hipertensionit është stili i jetës, ushqimi, forma e ushqimit, marrja e tepërt e krypës në ushqim. Lejohet që vetëm një lugë e çajit të merret në ditë kryp në gjitha ushqimet. Pastaj yndyrnat, format e yndyrave që rritin kolesterolin dhe trigliceridit. Është problem kryesor, rritja në melçi. Pastaj konsumimi i alkoolit. Lejohet në aspektet miksore për punën e zemrës si organ, ndoshta vjen pak më poshtë, që të konsumon vetëm 30 ml meshkujt alkool në ditë dhe 15 ml femrat. 30 ml sa i bie me një gotë? Një gotë? Jo më shumë se një gotë. Më shumë varen nga forcia e alkoolit. E organizmit, alkoolit. Pastaj shumë rol të rëndësishëm luan edhe mos lëvizja. Aktiviteti. Pastaj stili në punë nga profesione të ndryshme. Disa tipat njerëzve janë ashtu të krijuar nga natyra që mos të jenë të lumtur në çdo aspekt, që t'ju pengon çdo gjë, edhe ata persona kanë tensionin e lartë gjakut, atë duhet ndryshu përmirësimin e stilit të jetës. Çdo aspekt të ndryshme. Edhe stresi apo jo se e thashë më herët edhe vetë që ka persona që i marrin më afër zemrës gjitha çështjet edhe stresohen për gjithçka. Këta janë më të predispozuar për tensionin e lartë gjakut. Tensioni i lartë gjakut them është një armik i fshehtë. Stresi, si biseduam edhe herën e fundit, është ndër faktorët kryesorë. Stresi lejon hormonet në organizm, të cilat hormone innervojnë punën e zemrës dhe me atë arsye ngritet tensioni i gjakut dhe frekuenca e zemrës. Stresi është problemi kryesor jo vetëm në hipertension, në shkaktimin e tensionit të lartë gjakut, por edhe në dëmtimin e. Po si të vërtetohet kjo, doktor, nëse për shembull është një hipertension i shkaktuar si pasojë e stresit ose i ndonjë sëmundje tjetër? Këtë e vërteton mjeku, nëse nuk ka procese patologjike, fiziologjike në organizëm, si ngushtimin e arterëve të veshkeve, apo ndonjë proces tumoroz, apo një arsye tjetër në ngushtimin e arterëve apo të venave, atëherë është problem i stilit jetës, është problem i rrezikeve, faktorëve të rrezikut, por edhe i stresit, formës së mënyrës së jetës. Disa njerëz dinë të menaxhojnë stresin shumë mirë dhe ata janë për lakmi, është kënaqësi shumë e madhe. Menaxhon stresin, menaxhon edhe stilin e jetës, formën e jetës, i relaksuar, të merr çdo gjë në mënyrën që i atakon jetës bashkëkohore e jo që të përpiqet të tenton apo të po them në aspektin e hierargjisë të dhunon dikën tjetër në format ndryshme të
punës apo të detyrave të veçanta cilat ne i kryjmë çdo ditë. Po duhet që bëjë për diçka tjetër, doktore. Di që ka për shembull pacient që kanë marrë një terapi, nuk e di, para një kohe, para disa vjetësh bas, edhe kanë mbetur në atë terapi, nuk kanë shkuar më për kontrolla, e marrin terapinë që ja ka caktuar mjeku, ta zëm 3 vjet më herët. A ka nevojë për kontrolla dhe a ka nevojë për ndryshim të terapisë? Ceka me parë që trajtimi medikamentoz është trajtim i fundit nëse nuk ndryshon stili jetës dhe faktorët të rrezikut. Çdo medikament i cili merret kundër tensionit të lartë gjakut ka efekte nësore, njëra nga këto janë depresionet. Ka dhe raste kur pacientët kanë bërë vetvrasje nga depresioni i medikamenteve. Medikament për kundër tensionit të lartë gjakut. Nëse pacienti merr 3 vite medikamente për tensionin e lartë gjakut, ajo dëmtojnë edhe punën e zemrës. Se zemrën pastaj detyrohen që në formën artificiale të stabilizon, do të thotë me dhunë, të stabilizon tensionin e gjakut. Çdo vit duhet të rievaluohen medikamentet cilat merren kundër tensionit të gjakut, por kontrolla mbi vlerën sistolike 140 duhet patjetër çdo 2 muaj ose çdo 6 muaj të ketë kontakt. Po çfarë me që ata e kanë të domosdoshme terapi? Që është shkruar nga profesionistë nga mjeku. Nëse merren 3 llojet e medikamenteve, atëherë duhet patjetër të evaluohen çdo kohë, por një kohë shumë gjatë, merren medikamente duhet të merr për jetën, se pastaj nuk ka efikasitet as ndryshimi i stilit të jetës, ushqimeve apo të faktorëve të rrezikut. Pastaj, po të kalon një vit me medikamente nuk rikthehen më pa ndryshime veçanta në eksesin apo efektin e shkaktar të tensionit të gjakut. Por tepër është patologjike, nëse merr rregullisht medikamente është proces patologjik. Po te stili i jetës përveç ushqimit që duhet pasur shumë kujdes, folët ju edhe më herët për yndyrnat, për ushqimin, për kriprat, për gjithë ato, po edhe aktiviteti fizik, se kam përshtypjen te ne nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi, shumë vëmendje edhe kësaj çështje. Është aktiviteti fizik i domosdoshëm apo jo? Është problem shumë i madh në fakt aktiviteti fizik. Mungesa e saj. Kam thënë edhe fundit që është më së domosdoshme çdo ditë nga 30 deri në 45 minuta të vozis biçikletën, të varpron, të bëni aktivitet fizik. Ose një ecje të shpejtë. Po, ajo edhe minimon stresin edhe uljen e tensionit gjakut. Si për shembull, hormonet cilat krijohen gjatë stresit, gjatë procesit fizik krijohen edhe eliminohen me njerë. Kurse pa aktivitete fizike mbesin në organizmin e trup dhe kështu ngrisin stresin edhe tensionin e lartë gjakut. Nuk duhet të jenë sportist me famë botërore si koshëririt tanë Luani, Robini, Gjimi apo Leo, por të marrin spaku 30 minuta kohë për një aktivitet fizik. Mund të gjej secili për veten, tek e fundit apo për një ecje, për një vrapim të lehtë. E di që në secilin emision doktor sa që flasim për tema, ju na sillni edhe na i bëni shumë të afërta dhe jeni shumë konkret. Ne keni sjellë sot një zemra apo? Po, është zemra është zemra, tamam plot. Është organi i veçantë dhe motori i veçantë në tërë botën i cili punon 70 vite apo 80 edhe 90 vite pa ndonjë reparator. Nuk gjen asnjë motor në aeroplan Mercedes, BMW apo çdo kun i cili punon 70 vite pa ndonjë reparator. Kurse zemra po, për atë arsye për mua shumë e rëndësishme se është organi kryesor i cili e mban tërë trupin, çdo rrahje e mban jetën në nivel. Nëse ne nuk kujdese mirë për zemrën sa duhet, atëherë është problem, atëherë kemi shumë problem. Se është një organ, që çojmë kujdes të madh. Zemra rrah për 1 minutë 70 herë, në ditë 100.000 herë në ditë rrah zemra dhe transporton gjak 7.200 litra në ditë. 7.200 litra kalojnë në zemrën, e cila qarkullon në gjithë trupin. Kurse një i moshuar 70 vjeçar ka rrahje të zemrës rreth 2.5 miliard në vit. Guxoj ta bëj një pyetje. S'ka mendon sa kilometra organe të gjakut apo në gjakut kemi në trupin tonë? E po i çdo vjetë. Pravisht. Doktor, jam keni zë ngushtë. 350.000 kilometra. 350.000 kilometra në të gjakut kemi në trupin tonë. 350.000. Pro nëse i shtroj ma dalin? Po, i përgjigjen 3 herë rruzullit toksor, gjatësisë e rruzullit toksor, 3 herë. Edhe gjithë këtë punë do të kryejnë zemra. Gjithë këtë punë do t'i furnizon dhe të kthen gjakun në pastrim të saj në moshkëri. Shumë interesante. Pra ne duhet një kujdes shumë të veçantë apo jo? Shumë veçantë. Nëse që ne konsumojmë alkool, pastaj duhani, shkaktari kryesor, format e ushqimit, yndyrna të ndryshme, misha të ndryshëm si mishi kozgjith janë shkaktarë të cilët e dëmtojnë
funksionin e punës zemrës. Ju folet edhe për dëmet që mund të shkaktojë organizmit, domethënë në radhë parë zemrës, veshkëve edhe organeve të tjera hipertensioni apo jo. Po këto a mund ta shkaktojnë hipertensionin për shembull një smundje veshkave, mund ta shkaktojë hipertensionin gjithashtu? Po, për më parë, ngushtimi i arterjeve të veshkëve, se veshkët organi i veçantë i cili merr shumë gjak nga zemra dhe është pothuajse korrelacioni kryesor me punën e zemrës. Nëse arteriet janë ngushtuar dhe nuk pranojnë gjak mjaftueshëm, atë ngritet tensioni i gjakut. Do thotë ngushtimi i enëve të gjakut të veshkëve është shkaktar i tensionit të lartë të gjakut. Ky mund të jetë një ndër shkaktarë cili mund të jetë si sekondar, e jo primar. Është njëra nga këto, por edhe procese tjera malignitete, si procese tumoroze, apo edhe trombozat e ndryshme të venave edhe të arterieve. Mund të jenë si shkaktar të tensionit të gjakut. Do thotë ne tani në anën e kundër, jo zemra, por edhe organet. Një 40 vjeçar, se ju thatë që mosha 40 vjeçar është mosha kur edhe fillon apo jo, është ma normale në base apo kur mund të fillojë edhe hipertensioni, jo domosdoshmërisht normalisht, po një 40 vjeçar që tashmë vuan nga hipertensioni, mund ta bëjë një jetë normale edhe për shumë vjet të tjera nëse trajton si duhet hipertensionin? Patjetër. Do thotë duhet të eliminohen faktorët e rrezikut. 40 vjeçari e vren që ka tensionin e gjakut dhe nëse më një herë ndryshon stilin dhe formën e jetës, atëherë edhe tensioni i gjakut mund të bie, edhe bie patjetër, nëse konsumohen, pastaj duhet konsumohen disa gjëra të veçanta. Unë preferoj edhe pacientëve të mi që çdo ditë të hanë nga 3 banane. Banana ka kalium të mjaftueshëm, se zemra si nevojitin kaliumi, kalciumi, natriumi për të krijuar të ketë një funksion normal. Bananet, pastaj rushi, mund të hanë çokolada të zeza, ka një substancë në cilën ndihmon uljen e tensionit të gjakut, pastaj zerzovatet ndryshme. Rushi jo shumë, ai se na shkakton probleme me sheqerin. Jo, rushi, në fakt, me sheqerin, rushi është një pemë e cila ka një sasi të sheqerit që eliminohet për një kohë shumë kur në gjak dhe nuk ka indikacion direkt në pankreas, por në sasi të mjaftueshme, nëse për arsye tjera nuk konsumohet, se sheqeri është kombinim i arteriosklerozës dhe sëmundjeve tjera si shkaktar të hipertensionit të lartë gjakut, por ka kohë derisa nëse shfaqet sëmundja e sheqerit, atë nuk ka asnjë shans që ndryshimi i jetës të ndryshon të ul tensionin e gjakut pa medikamente. Pastaj është shumë e rëndësishme pjeprat, pemt e gjelbërta, perimet e gjelbërta, edhe largimi në fakt i konsumimit të kripës, të alkoolit, të yndyrnave dhe kontrolli i glicerideve dhe yndyrave në melçi. Guxoj që bëj diçka personale, doktor, se ju keni shumë angazhim, ju shohim në Gjermani, vini në Shqipëri, keni për shembull sot na keni ardhur nga Tirana ose djem vonë, keni ardhur nga Tirana, keni pasur edhe disa intervenime që i kryeni edhe atje edhe në Prishtinë, edhe lëvizni shumë. Si ja bëni ju që nuk përfshiheni nga stresi? E trajtoni veten apo si ç'a bëni? Më duket ju përmet me parë sportin. Sporti. Unë jam shumë i disiplinuar në gjitha aspektet, edhe në punë, po edhe në shëndet. Kujdesem shumë për ushqimin dhe mënyrat dhe formën e ushqimit, di shumë ta menaxhoj stresin, por edhe lëvizjen e ekuilibrit të shëndetit, dhe kjo është forma kryesore të jem konsekvent me veten time, edhe nëse kam dëshirë ndonjë gjë të bëj, ndonjë mish të kuq njëherë ashtu, por konsekvenca nuk më lejon, sepse disiplina vetjaka për shëndet është shumë e rëndësishme. Thotë sport mjaftueshëm, zgjedhja e ushqimit, stili i jetës, menaxhimi i stresit dhe hipertensionit. Pra i bie edhe një person që ka shumë angazhime si puna juaj, që jeni drejtor në një klinikë në Gjermani, edhe kryeni shumë intervenime, keni shumë angazhime edhe me ligjërata dhe me aktivitete të tjera, pra mund të gjejmë kohë për veten. Sa në duhet kohë për veten? Nëse personi mund ta menaxhon kohën e tij të mjaftueshme, atëherë mjaftojnë 2 deri në 3 orë që të ketë një relaksim trupor, pa telefonin, pa televizorin dhe pa ndonjë obligim tjetër. Si është duhet ta bindosh veten që ajo është më e mira? Mbrëmje do të jetë procesi më i mirë. Doktor, faleminderit shumë që ishit edhe sot në studion e programit të Mëngjesit. Shumë shpejt na shkoi minuta sa që jemi me ju. Mbase një herë tjetër se sot nuk e prek, po me qëllim nuk u futa ndej edhe te tensioni i ulët, që gjithashtu është problematik.
Është më e rrallë, por tensioni i ulët është nën 90 deri në 60, ajo është shumë e rrallë. Po është gjithashtu më pak i rrezikshëm apo jo? Në fakt është më i rrezikshëm, por disa persona kanë fiziologjikisht, kanë lidhje me tensionin e ulët dhe organet e mësura, por është në nivel dhe flitet për hipertension. Këto bëhet një shqetësim i shkurtër, medikamente apo edhe këtu përdoret krip më shumë. A krip më shumë në ato raste. Prandaj nuk e pyetja se është temë tjetër, mandej na duan edhe këshilla shumë më të veçanta. Shumë faleminderit doktor. Me kënaqësi shumë të madhe për mua gjithashtu. Kënaqësi edhe për ne gjithashtu edhe do t'ju kemi sërish në studio sigurisht. Faleminderit. Për të folur për temat e tjera sepse ju mbuloni shumë tema. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, e përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio programit të mëngjesit me marketing për të rikthyer më pas për të ndjekur edhe materiale tjera që i kemi përgatitur për sot.